Për ju. I nderuari kryetar i Kuvendit, Dimal Basha! Të nderuar deputetë, Të dashur ambasadorë të vendeve mike në Republikën e Kosovës, Të dashur mysafirë, Të nderuar gazetarë të pranishëm, Për herë të parë në jetën e vet parlamentare, Kuvendi i Republikës nuk arriti ta legjitimojë me votë Qeverinë e shtetit. Votimi i 26 tetorit. Votimit të 26 tetorit i parapriu një krizë gjashtëmujore, e cila ishte rezultat i pamundësisë për ta zgjedhur kryetarin e Kuvendit. Viti 2025 do të mbahet mend si një vit shumica e të cilit humbi në përpjekje për themelimin e institucioneve tona kushtetuese, Kuvendit dhe Qeverisë. Përkundër kësaj, viteve të fundit arritjet e Kosovës, të shtetit tonë, nuk janë të vogla. Po hyjmë në vitin e pestë me rritje ekonomike mbi 4% dhe disiplina fiskale po shkon duke u konsoliduar. Borxhi i jashtëm ndodhet në pikën e tij historikisht më të ulët, kurse mbledhja e brendshme e tatimeve, bashkë me qarkullimin e bizneseve, ka shënuar rritje enorme. Në veri të vendit janë luftuar me sukses strukturat e Serbisë të lidhura me krimin e organizuar, si dhe me kontrabandën, kurse buxheti për mbrojtje është katërfishuar, e po ashtu është rritur nëpër sektorë vitalë të shtetit tonë. Në planin ndërkombëtar gjatë këtij mandati u mundësua lëvizja pa viza në zonën Schengen të qytetarëve tanë, kurse erdhën po ashtu edhe tri njohje ndërkombëtare shumë të rëndësishme për Republikën e Kosovës. Këto janë bërë falë punës së mirë të Qeverisë Kurti. Të nderuar kolegë, Tash jemi në fazën e mandatarit të dytë për krijimin e qeverisë. Me këtë animozitet në spektrin tonë politik, vështirë që do të arrijmë edhe një konsensus për zgjedhjen e presidentit në muajin mars. Pa një qeveri të re, vendi ynë e ka të sigurt vetëm një gjë: thellimin e krizës aktuale. Përmes themelimit të kësaj qeverie, sot ne synojmë disa gjëra bazike për shtetin tonë. Së pari, synojmë ta kursejmë Kosovën nga dy palë zgjedhje eventuale. Do të ishte arrogancë ta çonim vendin tonë drejt e në zgjedhje. Patëm zgjedhje në shkurt të këtij viti, e pastaj dy raunde zgjedhjesh lokale në tetor dhe në nëntor. Tash, nëse shkojmë në zgjedhje të reja edhe në dhjetor, kush na garanton që do t'i shmangim ato edhe në mars? Nuk ka kurrfarë garancie. E nëse kjo ndodh, institucionet duhet të jenë gjithnjë të përgatitura, ama për qytetarët tanë është rraskapitëse, për KQZ-në një sfidë të cilën kurrë nuk e kanë provuar, është e paprecedent, kurse për taksat e popullit edhe 8 milionë euro të tjera të harxhuara pa arsye. Të mos harrojmë po ashtu që ideja e domosdoshmërisë së një qeverie përmes mandatarit të dytë lindi pas dështimit të mbledhjes së Kryesisë së Kuvendit. Në mbledhjen e parë të Kryesisë së Kuvendit, Lëvizja Vetëvendosje propozoi që përmes një marrëveshje politike të themelohen trupat e Kuvendit, në këtë rast komisionet parlamentare, ashtu që ato së paku të mund ta trajtonin buxhetin e ri të vitit 2026. Grupet parlamentare nuk u pajtuan, prandaj e vetmja rrugë është ezaurimi i mundësisë për krijimin e qeverisë në tentimin e dytë që i hap rrugë funksionalizimit të Kuvendit. Tre hapa esencialë janë ndërmarrë nga Vetëvendosja për shmangien e zgjedhjeve të njëpasnjëshme. Së pari, dy letra për koalicion drejtuar partisë së tretë, të cilat u refuzuan. Së dyti, përpjekja që në Kryesi të Kuvendit të gjendet një marrëveshje për themelimin e komisioneve parlamentare, së paku për trajtimin e buxhetit. Edhe kjo dështoi. Dhe e treta është kjo e fundit, ku ndodhemi tash. Është votimi i Qeverisë së mandatarit të dytë. Nëse dështon edhe kjo e treta, atëherë pashmangshëm shkohet në zgjedhje të reja parlamentare, ama duhet ta dimë secili se çka mbart mbi supe, e këto janë përgjegjësi të ndryshme. Disa çështje të cilat Qeveria jonë do t'i trajtojë me urgjencë janë: buxheti i shtetit për vitin 2026, miratimi i planit të rritjes së Bashkimit Evropian, disa marrëveshje të rëndësishme financiare ndërkombëtare, përfshirë edhe ato me Bankën Botërore, ekzekutimi i pagave të punëtorëve të Radiotelevizionit të Kosovës, si dhe miratimi i buxhetit për komunat Prishtinë, Gjilan dhe Zubin Potok. Duhet t'jua risjell në mendje po ashtu që unë po kërkoj nga ju diçka që ne vetë e kemi pas bërë në vitin 2020. Të gjithëve na kujtohet se si Vetëvendosja e pat votuar buxhetin e Qeverisë Hoti më 29 dhjetor të vitit 2020. Neve nuk na u pat dukur ai buxhet i personit Avdullah Hoti, por i shtetit të Kosovës. Edhe ne mund të mos e kishim votuar atë buxhet, ama do të bëheshim përgjegjës për një krizë nga e cila rrezikoheshin drejtpërdrejt të gjitha pagat e sektorit publik. Ne atëherë bëmë dallimin mes asaj që ishte interes publik dhe betejë politike e përditshme. Ne atëherë ditëm që po të mos votohej ai buxhet nga ne, kryeministrit në atë kohë Hoti, ndoshta do t'ia kishim bërë një goditje simbolike, ama goditjen më të madhe do ta kishin marrë ushtarët e policët tanë, arsimtarët e mjekët tanë, administrata e pensionistët tanë. Ne e kapërcyem veten atë ditë, e njëjta po kërkohet edhe nga ju sot. Sot jam këtu para jush për ta vendosur politikën në rrafshin e saj më të lartë, përgjegjësinë para qytetarëve. Shteti nuk është një skenë ku luajnë vetëm interesat, shteti para së gjithash është një marrëveshje etike për të mirën e përbashkët. Në këtë kuptim nuk ka vlerë menaxhimi i status quo-s, por e rëndësishme mbi të gjitha është tejkalimi i saj. Ne mund të hapim një horizont të ri, të dashur kolegë. Një horizont ku askush nuk humb asgjë, por përkundrazi, rirreshtohen mundësitë për të gjithë pa përjashtim. Institucionet nuk ekzistojnë për ta mbrojtur forcën bllokuese a penguese, por për t'i fuqizuar qytetarët dhe popullin. E ardhmja nuk ndërtohet me frikë e drojë, por me vetëbesim dhe me dije. Prandaj çdo vendim, çdo politikë, çdo hap duhet të matet me pyetjen a e çliron kjo apo e kufizon potencialin zhvillues e ndërtues për qytetarët. Sot ia vlen të zgjedhim rrugën në dukje të komplikuar ndoshta, por ne nuk kemi nga askush tjetër këtu jashtë nesh, jashtë këtij parlamenti që i grumbullon të zgjedhurit e popullit, që ta presim drejtësinë e veprimeve tona. Atë do ta krijojmë vetë ne. Të udhëheqim me guxim edhe në shtigje të pashkelura më herët. Burimi i këtij guximi do të na karakterizojë të gjithëve sot, e kjo është besimi te qytetarët tanë, si dhe obligimi që e kemi ndaj sakrificave e kontributit të paraardhësve, e jo më pak edhe ndaj ëndrrave e dëshirave të pasardhësve tanë. Qytetarët na duan neve që t'i zbatojmë detyrat që i kemi marrë. Si përfaqësues të tyre, ne duhet ta kryejmë detyrën tonë, ta pajisim vendin me një qeveri. Rritja ekonomike si vjet do të jetë, e kam fjalën për vitin e ardhshëm, sepse po hyjmë tashmë në vitin gati, në vitin 2026, mbi 4% të bruto prodhimit vendor. Rritja e konsumit të eksporteve dhe investimeve kapitale është e qëndrueshme. Kjo na mundëson që ta rrisim, ta shpërndajmë rritjen e zhvillimit ekonomik, e që zhvillimin ta kthejmë pastaj në progres, që ekonominë ashtu ta kemi në shërbim të shoqërisë tonë. Viti i ardhshëm do të jetë në njërën anë vit i investimeve kapitale me mbi një miliard euro, i mbështetjes së prodhimit në sektorin privat me financim deri në një miliard euro edhe kjo, i fillimit urgjent të hekurudhës Prishtinë-Durrës dhe i pesë digave për akumulimin e ujit e i projekteve të reja energjetike me burimet që i kemi. Kurse, në anën tjetër, po ashtu vit i rritjes së pagës minimale në 500 euro, i mbrojtjes së të drejtave të punëtorëve, i reformës së sistemit tonë pensional, i fillimit të ndërtimit të sistemit informativ shëndetësor për fondet e sigurimeve shëndetësore. Me llogaridhënie të rregullt e transparent të proceseve, me sundim të ligjit e të rendit publik, do të jemi në nivel të përgjegjësisë shtetërore me funksionet që bartim dhe detyrat që i kemi para nesh. 2026 do të jetë viti i fillimit të transformimit të shëndetësisë publike në të gjitha regjionet e Kosovës, prej spitaleve të reja që do të fillojnë të ndërtohen, te poliklinikat specialistike nëpër të gjitha anët e Kosovës. Është viti i fillimit të punës për ngrohtoret qendrore në regjionet që po presin prej vitesh, e po ashtu edhe viti i fillimit të mbështetjes për vajzat dhe gratë si asnjëherë deri më tani, pra edhe i mbështetjes me programe speciale për punësimin e tyre. Të rinjve në sektorin e teknologjisë së informacionit dhe të komunikimit do t'u qasemi me investime që do të ngritë këtë sektor në një nivel të ri. Kështu do ta mundësojmë kapërcimin e madh nga ndërmarrësia individuale në investimet strategjike madhore dhe krijimin e ekosistemeve të reja vendore. Do të realizohen edhe qindra projekte të tjera të rëndësishme infrastrukturore, si dhe në çdo fushë të shtetit tonë. Të dashur kolegë, Zonja dhe zotërinj, Më lejoni që ta prezantoj kabinetin e Qeverisë së re. Zëvendëskryeministër i parë dhe ministër i Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Albin Kurti. Zëvendëskryeministre e dytë dhe ministre e Drejtësisë, Donika Gërvalla. Zëvendëskryeministër i tretë për Çështje të Pakicave dhe Bashkëpunim, Fikrim Damka. Ministër i Financave dhe Ekonomisë, Hekuran Murati. Ministër për Familje dhe Mirëqenie Sociale, Andin Hoti. Ministër i Mbrojtjes, Ejup Maqedonci. Ministër i Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla. Ministër i Administratës Publike dhe Digjitalizimit, Lulzon Jagxhiu. Ministër i Shëndetësisë, Arben Vitia. Ministër i Arsimit dhe Shkencës, Avni Zogiani. Ministër i Kulturës dhe Turizmit, Fatmir Spahiu. Ministër i Sportit dhe Rinisë, Blerim Gashani. Ministër i Administrimit të Pushtetit Lokal, Rasim Demiri. Ministre e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Fitore Pacolli. Ministër i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Armend Muja. Ministër i Infrastrukturës dhe Transportit, Besnik Bislimi. Ministre e Tregtisë, Industrisë dhe Integrimeve Evropiane, Mimoza Kusari. Ministre e Energjisë dhe Minierave, Artane Rizvanolli. Ministër për Komunitete dhe Kthim, Nenad Rashiq. Ministër për Zhvillim Rajonal, Sejnur Vejshall. Ju faleminderit! Faleminderit, zoti Konjufca. Tani.